economik. Po prandaj nuk i shkruan ti raportet Agron. Raportet i shkruajnë ata që janë pançë. Gjend dhe vajzat e mira që Kata Ulandi duhet falë një herë te partia. Nëse duhet kandidojnë kudo për çdo gjë në këtë vend, nuk është se mund të bëjnë një karrierë të pavarur nëse nuk e kthyejnë shpinën të shkop ideologjik i partive të mëdha në Shqipëri. Unë kam bindje që tashmë kryeministrit nuk i intereson fare integrimin vetvete në këtë moment, nuk i intereson sepse i krijon kontradiksion me mandatin e tretë që e kërkon të marrë. Nëse analizojmë muajt e fundit me Bundestagun, me komisionerët evropian, me gjithë japim godit, Partitë Popullore i këshillojnë mos e bëj këtë, ky e bën. Ky nuk e bën sepse nuk integrohet. E di që me këtë nuk integrohet. Ky e bën sepse këto i interesojnë për pushtetin. Edhe ai mendon që të marr pushtetin dhe pastaj të rishkruaj historinë si çdo vet, do të rregoj ngadalë përsëri marrën me integrimin. Integrimi ka 5 vjet që ka ngecur, nuk bën asnjë hap. Gjithsesi këto japin dekorata, ndërtojnë komisione festet, bën retorik, bën propagandë, zero, nuk ka integrim. Shqipëria ka ngecur. Edhe nuk ka si të ketë, domethënë në të kushte kur kemi një pushtet piramidal. Ne po flasim çfarë raporti, pastaj një pushtet lokal monopartijak, pa gjykata, pa gjykatë kushtetuese, me krim, me drogë, me gjithë çka kemi rreth rrotull. Agron, do doja për ty. Do dëshiroja shumë të ndodhë, se mbas e na kushtojnë pak, po jam shumë skeptik. Unë kam qenë gjithmonë partizani asaj që nuk bëhen zënë si mirë duke të lënë mazderës klasës. Ky është mendimi. Jo sot e kam mendim vjetër. Pasiari, një reagim nga Agron Duka, i cili një emision televiziv Repolitics në Report TV, ka thënë, Basha ose do jetë budalla, ose i shitur, ose të jetë budalla, ose i shitur, sepse s'ka si të jetë dakord ai me këtë. Me listat e mbyllura mund të jetë dakord, por kjo e koalicioneve nuk mund të jetë dakord Lulzim Basha, sepse kjo është bërë thjesht për të përfituar Rama për interesin e vet. Pra duket një shpërtim i një aleati të vogël, po të rëndësishëm, se Agron Duka